أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm e këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Neveviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat ja ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Jemi në sharimin e hadithit 564 me radhë dhe hadithit 565, të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Ta'amu al-ithnaini kafi al-thalathati wa ta'amu al-thalathati kafi al-arba'." Ushqimi i dy personave i mjafton 3, dhe ushqimi i 3 personave i mjafton 4. Katërve. Këtë hadith e transmeton Buhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Dhe hadithi tjetër, të cilin transmeton Imam Muslimi në sahihun e tij, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: ushqimi i një personit i mjafton 2 personave, dhe ushqimi i 2 personave u mjafton 4, dhe ushqimi i 4 personave u mjafton 8. Për këto janë dy hadithet të cilat i ka sjell Imam Neveviu rahimutullah në kapitullin e altruizmit dhe solidaritetit, me të cilat hadithe dëshiron të na mëson Imam Neveviu rahimullahu taala se shpesh herë gjërat që i kemi dhe mendojmë se veç neve na mjaftojnë, ato janë të bollshme, të mjaftueshme, jo vetëm për neve, por edhe për tjerët veç neve. Sikur se është puna e ushqimit. Nëse ki ushqim për një person, lirisht thirre dytin se edhe ai mundet me hongër nga ushqim edhe mi mjaftu. E nëse ke bo ushqim për dy veta, lirisht let ulen 4, se 4 ka mu mjaftu. E nëse ke bo drekën për 4 persona, lirisht edhe 4 tjerë let vinë, se 8 persona kanë mundësi me hongër në atë sofër. Pse kjo? Për shkak të këtyre sharimeve që i kanë thonë ulemat. Në disa për tyre i përmendëm në mësimin e kaluar, që disa për tyre që na kanë betë të vazhdojmë të përmendim në këtë mësim, insha Allahu Teala. Prej mësimeve dhe porosive që kanë nxjerr ulemat nga këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se bereqeti na vjen në ushqim kur e ham ushqimin bashk. Dhe na e përmendëm dje pak se prej modave treja që na vijnë, sidomos tek të rritë e tonë, është mungesa e tyre në sofrën e shtruar në kohën e caktuar në shtëpijat tona. Zgjohen vonë dhe nuk janë me ne në sofrën e mëngjesit. E pastaj kur hanë vonë mëngjesit, nuk janë me ne në sofrën e drekës. Ose dalin dhe lëvizin, edhe nuk janë me ne asë sofrën e mëngjesit, asë sofrën e drekës, e asë sofrën e darkës. Dhe kur vinë shtëpi, ata e hanë bukën veç. Kur dojnë ata? Edhe kjo është mode keqe, e cila nuk është në përputhje me edukatën islame. Është mode perëndimore e cila e shtinë se cili njeri në shtëpi me hangër bukë vetë. Edhe kjo pa dyshim e humbë bereqetin dhe ngrit atë nga shtëpia tona. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka tha? Ushqimi i dy personave u mjafton 3. Transmetimin e parë, në dytin ushqimi i dyve u mjafton 4. Pse kjo kanë thonë ulemat? Për shkak të bereqetit që e ka bashkimi në një sofër. Andaj kur ulemi bashk, veç bashkimi jo në atë sofër, e rritë bereqetin e ushqimit. Edhe kjo ushqim i mjafton një numrit matë madhë se sa ajë për të cilin
është përgatit ajo shqip. Thot imam Nevevi rahimullahu ta'ala në komentimin e këti hadithit në sahihu në imam muslimit, besoj që ju e dini se njëri pe komentatorve më të njohur të sahihut imam muslimit është imam Nevevi rahimullahu ta'ala. Dhe janë dy libra të cilat janë elementare në mesin e librave islame. I pari është Fethul Bari, imam Ibn Hajar al-Asqalanit rahimullahu ta'ala, i cili e ka komentuar sahihun imam Bukhariut. Dhe është me komenteve më të mrekullueshme, më përmbledhëse, sa që ulemat kanë thonë, la hijrat e ba'd al-fath. E ka qytë librin Fethul Bari, ulemat kanë thonë, s'ka ma hijrat mas shtirimit Mekës, mas Fethul Bari, dhe mund është libër ka pak i librave që kanë komentu sahihun imam Bukhariut. E sahihun imam muslimit e ka komentu imam Nevevi rahimullahu ta'ala. Edhe në këtë libër, pasi që kjo hadith transmetohet edhe imam muslimi, thot imam Nevevi rahimullahu ta'ala, thot në këtë hadith kemi nxitje që solidarizohemi me ushqimin ton, dhe se ai edhe nëse është pak na mjafton të gjithve, sepse i vjen bereqeti ushqimit nëse shtohet numri i të pranishmive në atë ushqim. Pra, kur bëhemi bashk, atëherë bashkimi jon e shton bereqetin atij ushqimit të cilin e hamë na. Andaj, prej edukatës islame, prej edukimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është istihbabul ijtimai ala ta'am. Është e pëlqyeshme të ham bashk bukën, qoftë mëngjesin, qoftë drekën, qoftë darkën. Dhe se ky bashkim është sebeb i bereqetit në te. Dhe aqë sa ma shumë njerëz bohen bashk në atë sofër, aqë që ma te përshtohet bereqetit. Kjo është përgjigje konkrete, praktike, të maqarve, kopratëzve, që mendojnë se si ulen vetë në sofër, hanë ma shumë. Se si janë vetë në sofër, hanë që ka të dunë. Dhe se nëse ka kalabëllëk në sofër, jetë dikush undë, jetë dikush pa bukë, jetë dikush pa ungopë, kësë është e vërtetë. Andaj Ibrahim a.s. ishte shembull në gostitjen apo gostisjen e njerëzve në sofrën e ti. Dhe ai nuk hanë të bukur pa pas diken prej mysafirve në sofrën e ti. Dhe nëse s'kishte askend atë ditë dilken rrugë, edhe ka e shifke e thirke me hongër drejk apo dark bashkë me te. Pse kjo përshka këtë bereqetit që fitohet nëse na ofrojmë buk edhe tjerve përveç neve. Një edukat e cila fatkesisht u mungon në kohën e fundit muslimanve. I ka kap kopratësia, i ka kap egoizmi, i ka kap vetjaksia, edhe ata këshirin veç vet me hongër, veç vet me u gëzu, veç vet me shiju gjërat e mira. Edhe normalisht e shion një herë dy pas e të bëhet bajat, lene bajatit për të ngritet bereqeti, edhe nuk ki ma as miq, as shok, sepse del emri koprat edhe vetjak, edhe njerëzit largohen prej teje. Tregon imam Ebu Davudi, rahimullahu ta'ala, në sunen e ti, me senet të vërtet, nga Wahshi ibn Harbi, nga baba i ti e kjo nga gjyshi i ti. Thot, se sahabët i than për nga meri sër Allahu a.s. Shikoni që farë hadithi shumë interesant. Ja Rasul Allah, inna le ne e kulu, o le në shua. Ja Rasul Allah, ne po ham, po s'këpëngopemi, po ulemi sofër me hangër, po ham, edhe apet të uritur për jesim. E u tha për nga meri sër Allahu a.s. Fele'allekum tefterikun. Të ndoshta, kur hani buk, hani veç e veç, nuk hani bashk, thanë sahabët, nam, po, që është të ndodhë, po hanë veç e veç,
tha feçtemi u ala ta amikum, hani bukën bashk, vëdhkuru sma Allahi alej, nisjani me bismillah, përmend në emrin e Allahut këtë filloni me hongër, ju baraku lekum fi, Allahu do t'ju jep bereqet në të shimë. Cilët janë nga kushtet e bereqetit? Dy. E para, mu bo bashkë, mas me hongër veç e veç. E dyta, me thonë bismillah. Sot fatkesisht, hanë muslimanët bukë pa bismillah, edhe hanë veç e veç. Edhe masëna ankohen se s'ka bereqet. Ankohen se s'mjafton roga. Ankohen se s'mjafton ushimi. Po, s'mjafton. Se Allah e ka ngrit bereqetin nga ushim. As bismillah me thonë, e as bashk me hongër. Atërë të ku e lip bereqetin. Andaj, ta marim këtë regull, ta kuptim mirë dhe të insistojmë. Sa koma në shtëpia tona, me sa e diun në shumicë në shtëpijave tona, hatë ushimi bashkë. Elhamdulillah. Ama duhet na me insistu, që këtë tërbije islame, këtë edukat islame, me e vazhdu të fëmijët e tonë. Edhe me va mbjell atyre. Edhe mos me leju që ata, me e prish këtë rend. Me arsujet e ndryshme, jo. Duhet me insistue, dreka me qenë në orarë caktuar, mëngjesit në orarë caktuar, kushan edhe dark në orarë caktuar, që dije dhe më thonë kur hahet buka në shtëpi, që ketë antarët e familjes me konë bashkë në atë sofrë. Gjithashtu për mësimeve dhe porosive që dalin nga kjo hadith, është se duhet na se cili, duke një spejo gjallarve, e pas të gjëmatlive që janë matë shpesht në gjamia, atyre që u intereson feja, që e lezojnë për fejnë, mësojnë për fejnë, mundohen me e zbatu ma shumë fejnë, mundohen me amësu edhe tjerve, këtë na duhet me nëzit njëri tjetrin me konë gjymert, me konë bujar, me konë fisnik, me konë dërdhon, me konë solidar me tjertë, me konë altruist, mi dhonë për parësit tjerve para vetës. Këtë na nuk kemi një nivel të bujarisë dhe fisnikrisë. Dikush është ma gjymert, dikush ma pak gjymert, dikush edhe ma pak. Ama se cili për neve duhet me nëzit tjetën, ej, a ke dhonë ti sot diçka? Ti a ke nderu në i mësafirë sot? Ti a ke dalë ndihmë dikujtë sot? Me nëzit njëri tjetërin, do me këshila, me porosi, me nëzit me pak ndështë edhe me ngushtu, që me e bo se cili, se cilin, ma të mirë se ka qenë. Sepse kjo, sepse islami, si fej, në nëzit të gjithë neve që të ja kemi gajle njëri tjetërit, të ndihmojmë njëri tjetërit, solidarizojmë me njëri tjetërit, pasi që Allah që ka thot, inë me lë mu'minune ikhwa, me dë vërtet, besimtarët janë vlëzër. Pas të që ka thot, Allahu subhanët ala, fa aslihu bejnë a khawajku, edhe, kur dhehere që ndonë një mos marveshe mes vlazive, pajtoni ata mes vete. Pas të qka thot, vët të kullah, keni fikë Allahun, le allekum turhamun, nëse doni të mshiroheni. Nëse doni të mshiroheni. Qikoni, që pëthot Allahu i madhërishëm, vlazni lëku jonë, i vërtet, është aj që, në shtin mja pas gale njëri tjetërit dhe nuk në lejon mu prish njëri me tjetërin për gjera banale, për gjera dvogla. Dhe nëse ndodhë që dy besimtar hidhrohen me zveti dhe e dëmtojnë vlaznillëkun me sëtëre, ne të tjerët e kemi borsh me ndërhy me i pajtu ata me zveti. Dhe kjo është argument i takvallëkot që kemi në zemrën tonë. Dhe kjo takvallëk e ushen vlazërin tonë, vlazëllëkun tonë. E kjo takvallëk që ushen këtë vlazëllëk
në bën me fitu rahmetin Allahu subhanahu wa taala. Për ndryshe do të na mungojë rahmeti Allahu xhallahu. Thot Imam Abdurrahman al-Sa'di rahimullahu taala tefsirin e tij, thot innamal mu'minuna ikhwa, me të vërtet besimtarët janë vllazër. Thot kjo është një kontrat, një marrëveshje, të cilën Allahu e bëri mes besimtarëve. Dhe kur do herë që ndodh që është një njeri që beson Allahun dhe ditën e mbrëmë në lindje, edhe tjetri besimtar është në perëndim që beson Allahun dhe ditën e mbrëmë, ata janë vëllezër mes vete dhe duhet të duhen mes vete dhe duhet t'ia kenë gajle njëri tjetrit. Shikon, një në lindje, një në perëndim. Ata duhet të jenë vëllezër mes vete dhe t'ia kanë gajle njëri tjetrit. E jo më me vëllahun tanë që e ki më një shpi. E jo me vëllahun tanë që e ki këjshi. E jo me vëllahun tanë që falesh më një gjami. E jo me vëllahun tanë që e bën njëtën punë. Fatkesia e madhe është kur shohim e ndëgjojmë se sy di vllazën edhe nga nana dhe nga baba, edhe nga feja, kanë problem me vllaznëllëkun mes tyre. Është për t'u habit, kur sheh dy vëllezër, kojshi njëri me tjetrin, kanë problem me vllaznëllëkun mes tyre. Është problem kur i sheh dy vëllezër që falen të njëjtën xhami dhe kanë problem me vllaznëllëkun mes tyre. Është e pa kuptim të kjo punë. Nuk mundet me qenë vllaznëllëk i vërtet kjo. Ka defekt. Dhe atë defekt na duhet me largu dhe zemrat tona duhet me pastru dhe dashurin për një tërin duhet me e pas të sinqert edhe të plot. Pse kjo? Sepse besimtari është vla i besimtarit. Shikon, besimtari është vla i besimtarit. Dhe kjo vllaznëllëk kërkon që t'ja duam ati atë që ja duam vetës sonë. T'ja duam ati atë që ja duam vetës sonë. E dikosh për shemull, për hezën bjesh, ka që fi pari me konë, veç i verë. Ja, ka nëherë duhet mi dhonë rënë edhe tjerëve. Jo veç për veti. Vllaznëllëk është që ka nëherë matë lishket, matë doptin, mi dhonë hajde gajrat, hes ti për para, që ajtë ketë pasaj motiv me vazhduhe, dhe dhëtë në udhë, të hajrit, në punë të mira. Transmetoni Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke urdhnu në vllazëllëkën e vërtet thot kështu: la te hasedu, mos ja keni zili njëri tjetrit, një. Wa la te najashu, mos ndërhyni në biznesin njëri tjetrit, në pazar njëri tjetrit. Është të bo pazar një shtëpi, e shkon ti ndërhyjnë, një aprish pazar, zban. Oshtë të mbledi kush një kërë, ti shkon një ndërhyjnë, në që të blerje, zban. Se kjo normalisht kërën qka? Urejti mes njerëzve, i nati. Se njeri kur bën pazar, mundot me zbrit shmimin. Kur ndërhyjnë ti, e hip shmimin. E kjo është e nëgjush. Ande kjo është e ndalume. E dy treta, wala te ba gadhu. Mos e urejni njëri tjetër, mos keni hidhrim me njëri tjetër. Tre, wala te da bëru, mos mani idhnim e mos t'i fojnë njëri tjetër. Mja këti shpinën, mes mja pas galën. Katër, wala jebi i badhu kum ala bej i badhu, mos bëni konkurencë jo lojale. Biznes, edhe kjo fatkesish ndodhë ku konkurentat i aprishin punën njëri tjetrit. Pasë që thot, wa kunu i badhe Allahi i khwana, e bëhuni o ju robë të Allahut vëllëzër, el muslimu, e khu el muslim, se muslimani është vla i muslimani, la jadhrimuhu, nuk i bën padresi, wa la jahdhuluhu, nuk e trafton, wa la jahkiruhu, nuk e nënçmonë, wala yuslimu, nuk e dorëzon. E takua ha huna, tha takua loku është në gjoks, është në zemër. Ande kjo është vllaznëllëk i vërtet, i cili i ka me veti këtë këto porosi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe tha,
Gjithashtu, hadithin që transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi disa të tjerë, el mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dah. Besimtari për besimtarin është si ndërthesa. Kutullat e shtrëngojnë njëra tjetrën, lidhen njëra me tjetrën. O shabaka baina asabihi dhe i gërshetoj gishtat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e thanë këtë formë, besimtari ndër lidhet fort me vëllahun e tij besimtar dhe kështu bëhat godina e fortë e umetit islam e islamit. Andaj Allahu i madhreshëm dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhëruan besimtarët që të kenë parasysh obligimet e njërit ndaj tjetrit. Gjëra me të cilat shtohet vllaznjëlloku, shtohet dashuria, shtohet lidhja e fuqishme mes tyre. Edhe në këtë formë, besimtarët çka e shtojnë takvallokun edhe të gjitha sebepet me të cilat vjen rahmeti Allahut subhanahu teala. E nëse ne nuk i kryjm obligimet tona si vëllezër njëri ndaj tjetrit, atëherë ne vet e pengojmë ardhjen e rahmetit Zotit. Shikoni, nëse ne i qojmë në vend obligimet tona si vëllezër njëri për tjetrin, atëherë e sjellim rahmetin e Zotit. Nëse i lëmë pas dore, atëherë ne vet jemi pengesë me ardhmën e rahmetit Allahut mbi ne. Kështu thot Sheikh Abdulrahman Saadi në tefsirin e këtij ajeti. Edhe sot pse umeti islam i mungon rahmeti i Zotit për shkak se ata vet nuk janë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm në obligimet që i ka besimtari ndaj vëllezërit të tij besimtar. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që dalin nga hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është që ne duhet të nxisim njëri tjetrin në punë të mira. Të inkurajojmë ato. Ne jemi njerëz, kanë ardhur në rritje të imani, e kanë ardhur në bije. Kanë njerë kemi entuziazëm, kanë ardhur në ka plogështia. Andaj duhet me pyet a ka ders. Se tu pyet a ka ders, e nxit tjetrin me ardhmë. Andaj kur të shkosh xhami thirrë shokun tan telefon. Kur shkosh xhami merre evladin me vete. Pse? Sepse njerëzit nuk janë çdo herë me iman të njëjtë. Do njëri jip imani, do njëri zbrit. Do njëri forcohet, do njëri dobësohet. Do njëri e kap haresa. Andaj gjithna nëse punojmë me njëri tjetrin, e thrasim një tjetrin, e nxisim një tjetrin, atër këtë jemi më mirë. Ama nëse kemi veç veten tonë, kemi vetë vetë xhami, kemi vetë vetë punë të mira. E vetë punë të mira nuk mund të bëhen. Flasë për punë të mira të mëdhoja. Edhe andaj, shumë është më rëndësi që t'ja kemi gale një tjetrit, t'a thrasim një tjetrin, t'a nxisim një tjetrin, e të mundohemi që të gjithë na të bëhemi më mirë sa kemi qenë. Edhe ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili na nxit që të jemi bashkë e troç në ushqimet tona, është nxitje. Dhe me këtë nxitje na fitojmë bereqetin e Zotit. Po jo vetëm këtë vepër. Po të gjitha veprat e mira duhet ta nxisim njëri tjetrin dhe ta stimulojmë atë. E ta shtyjmë të ecë përpara. Andaj prej metodave që na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe me të cilat na e ndihmojmë shtimin e fetarizmit në mesin tonë është kjo: të nxisim, ta nxisim njëri tjetrin në vepra të mira për të fituar kënaqësinë e Allahut, mëshirën e tij dhe shpërblimet e shumta të Allahut, do të thotë në ahiret. Andaj duhet të përdorim na të gjitha metodat inkurajuese për të shtu këto vlerat e ne dhe për të mbrojt se cili vetë vetën dhe të tjerat nga kooperacia e cila dhe egoizmit të cilat janë vese shumë të këqia të cilat e dëmtojnë vetë atë njeriu dhe normalisht e dëmtojnë edhe këtë një shoqëri për të qenë të lumtur këtë botë dhe për të fitu rahmetin Allahut dhe bereqinë e tij edhe në ahiret. Pra këto janë mësimet dhe porosit që dalin nga këto dy hadithe të cilat i ka sjell Imam Neviu rahimutala në këtë kapitull që pastaj na të vazhdojmë me hadithin 566 me radhë në dersin e ardhshëm ose hadithi 4 në këtë kapitull
duke lutë Allahu në madhishëm në ebdi të dobishme dhe veprat mira, në epsin gjithet në fjarë dhe vepra, dhe ashtu se kështë në ka bashkuar në këtë gjami, për mësuar këto hadithet për nga meri së Allahu a.s. Allahu në bashkof në gjendër firdos me për nga meri së Allahu a.s. Wallahu ta'ala ala, sallahu ala muhammedin, wa akhir davana, alhamdulillahi, rabbil alemin.